Me sa duket nuk do votoni dot për veten tuaj në këto zgjedhje. Po, por po voton Libra për mua, kështu që ky është problemi më i vogël. Si, cili është opinioni juaj, keni një koment për këto orë të para të procesit votimit? Po kam opinionin, unë natyrisht kam marrë informacionet e duhura, ose kam edhe ato pritshmërit, vazhdon procesi i presioneve që ka filluar që ditën e parë. Megjithatë, Partia Demokratike po respekton procedurat, po kërkon zbatimin e procedurave dhe deri tani nuk ka probleme kritike. Por problemet janë nga i gjithë procesi, po që besoj që përgjigjen për atë proces që mund të quhet edhe i dhunuar me ato presione ndaj në punësve, ndaj administratës, ose administratën ndaj qytetarëve, ndaj njerëzve në nevojë, si kanë qenë presionet për heqjen e ndihmës ekonomike, ose shtesa e ndihmës ekonomike, si ka ndodhur në Maqellar dhe në shumë komunat e tjera. Sot do të marrë një përgjigje nga qytetarët e Librës. Edhe një pyetje tjetër, nuk e di sa informacion keni, po çfarë mendimi keni për pjesëmarrjen deri tani? Është ende herët, por duket se nuk ka një pjesëmarrje të madhe. Po, besoj që është herët dhe unë pres që pjesëmarrja të jetë e përmirësuar, sepse rritja e pjesëmarrjes do të jetë edhe një ndër faktorët e fitores, masi Partia Demokratike ka arritur që të kthej shpresën tek njerëzit dhe të rrisë besimin për zgjedhjet e lira. Vetëm vetë shoj ata që vota e tyre është përgjigja më e mirë për sjelljen qeveritare dhe për mënyrën se si janë qeverisur deri tani.